Aleksi, për herë të katërt te Egnatia në finale, çfarë emocioni është? Normalisht emocion sepse më pëlqen vazhdimësia e ekipit dhe normalisht finalet janë gjithmonë të bukura. Por është finale 9, me thënë të drejtën. Edhe ekipit, sepse duke parë dhe finalet që kemi humbur, por e rëndësishme është që jemi aty. Kena pas ca probleme me ekipin, domethënë ca ndeshje të mira, Por ekipi në ndeshje vendimtare tregon që ka karakter dhe normalisht kemi luftuar për të arritur aty. Dhe shpresojmë që po në finale të bëjmë mirë dhe të arrijmë ta fitojmë përsëri. Cilin do të preferoni në finale? Një hakmarrje ndaj Dinamos apo? Jo, aspak. Kushdo që të jetë, ata e dinë shumë mirë që jemi kockë e fortë për dy ekipet. Kështu që shpresojmë që Të bëhet një futboll i bukur nesër nga të dyja dhe të shikojmë kush do vijë në finale, por që nuk kam preferenca, si Vllazninë si Dinamon është i njëjtë për mua. Finalen e siguruat, tani mbetet te kampionati. Po normale kemi ndeshje kemi ndeshje në cilën e para me Vorën, që me patjetër lozim në shtëpi dhe duhet me fitu, sepse në kampionat kemi treguar jo vazhdimësi të mirë, kemi pasur pak lëkundje, por e rëndësishme është që ne jemi aty. Javën tjetër është ndeshje Elbasani Vllaznia dhe shpresojmë që ata të ndalen, kështu që ne do të përfitojmë dhe të, të afrojmë sa më shumë pikë. Keni ende shpresa për titull? Patjetër që po. Ne jemi kampion fuqi dhe kampion dorëzohen në fund. Faleminderit.